Mirë mëngjes, Bese, mirë se erdhën në studio. Mirë mëngjes, Gonxhe, mirë se gjeta. Do të flasim për trajnerin personal. Sa është e rëndësishme një person që ushtron palestër me pas trajner personal? Po, trajneri personal është bo en kove të fundit. Viteve të fundit, en për çka, për me bo foto, apo për me ushtru? Pash, da në dy pjesë. Mendoj që disa jenë për me bo foto, me bo fame, disa jenë për mi undimu klientav, të dalon edhe ajo, mendoj bëd edhe diferenca. Sa ma shumë trajnera që janë bo, dhe me thonë, për mu ka qenë ma mirë, se ma shumë po ma dim leftën. Po më lërsojnë pak ma shumë, se po mujnë me bo dalimin që është një trajner profesionist edhe një trajner që ja ka njës dje, po. Ose ka ushtru tre muje, ka regullu pak trupin e vetë edhe ju doko që din ka një uri për mja regullu edhe dikuj tjetër trupin. Po sa është kompleks ndërtimi i trupin? Është shumë kompleks, është shumë, do me thonë është... Indishëm, po ndërtimi, zhvillimi i trupit, njerës të kanë lloj-lloj probleme në atë kuptimin, a disa varët asë nuk i kanë lëvizjet ashtu të koordinume, njerës nuk e din se për ty në ashtamon me ka një ushtrim shumë i thjesht, po për dika më besam, do është në 7-30 minuta mi aspigu edhe nuk mundet mu koordinu. Kam fjallën për disa ushtrime që duen edhe koordinim, e do është me dit që shmi aspigu, do është me dit, pak me pas edhe nerva, ose jo, sikur disa e di që edhe dërzohen, unë ka ndodhë 30 minuta, kam nejtë me një ushtrim, dhe se e kum mësu, me bo mirë që atë ushtrim nuk kum hjek dorë, kurse disa tjere shojnë, jo, hajtë s'ka lidhja, e ndrojmë ushtrimin, s'pe bojmë heq, ose diçka. Kështu që është mirë, normal me pas një uri, shumë trajneri është shumë i nevojshëm, shumë e vërtet nuk është ma veç një lëks në shta, kisha me thonë, po shumë i nevojshëm për ditë sotit, si do mas në shta mujtë e parë, sepse ka ndru filozofia e fitnessit, kisha me thonë, në përgjësi nuk është mosi këtë në herë, se unë e ushtroj që 21 vite dhe e di që shka qenë para 20 vite, mas pari pajisje i ke pos 4-5 pajisje krejt, ose nështëta me thonë 10 pajisje komplet shtu të i përfshi edhe ato klasikët që ke mujtë me stërvit, nuk ke pos shumë loj shmërit ushtrime, i ke pos 2-3 ushtrime për zonë, për gjaks, 2-3 për shpin, 2-3 për kam, edhe vetë është dasht diçka që ka ke mujtë me bo, me kombinu. Dhe me thonë, ka posë shumë pak ushtrime, shumë pak pajisje, koncepti ka qenë krej tjetër me që sa maran, me rritë pak ma shumë forcen, nuk ka qenë koncepti mu definu, me bo muskuj, me rritë performancen, me rritë qëndërshmërin, me loj-loj tash, dhe me thonë, qëllime që i ka. Për atë arsye, mendoj që trajneri personal tash është nevoj, nuk është ma lëks, kisha me thonë, se ka shumë ushtrime, shumë pajisje, o shumë fështirëtin si fillestar me ditë kam ja fillu. I ki 70 pajisje në fitness edhe cëllën me botë parën, cëllën dytën, cëllën me kombinu. Normalisht që dikur që shkon palestër nuk mundet me pas një uri për gjitha ato pajisje se qysh me i përdorë. Mi përdorë, që ashtu, kështu që është shumë normale, mendoj, që me kërku edhe një farë ndime. Kjo është arsyeja që unë për veti e kam hapë, dhe me thonë edhe zyrën për konsultime, që sa do ku do njëzë mi undimu, jo veç ata që janë që stërvitën palestër të onë, se ata të edin shumë mirë, i kam bo për ta dhe disa programe, që me ditë kam u orientu, po, me ditë kam u orientu, se tom është shumë fështirë, mi a dalë vetë, pa ndimën e dikujtë, është shumë fështirë, si do më së fillem, nuk është që ba në i farë dëmtimit madhë, mirë po mërë ndezje, ndoshta disa marë ndezje shumë të noja, sot që 10 ditë ju dhemë trupi, edhe ju gërditët me një farë njërë edhe e lojnë krejtë, thot jo, kështu po dhemë ka trupi, që ashtë kësë sport palidhje, s'po më isha asë me lëviz të nesërmën, s'po më isha me shku në punë, s'po më isha kështu, dhe me thonë, thjeshtë ja gërdisim vetët, këtë sport, disa tjerë nuk e di, me ndojnë për disa ndryshime tjera i presin edhe kanë krejtë, pezonë, disa lodhën që atë shumë ju bjenë edhe shëqeri, ka ndodhë dhe ka thonë, o, ku po dekshë mëre, kështu më ushtrua, dhe,
që është kjo puna. Fiks, po, të me dhe me puni balans edhe me ushqem. Po, normale. Ashtë taj pikrish trajneri personi që përveç që duhet me tregu se që shme ushtru me të najtë gatin palesër, një farë forme me të tregu dhe që ka me hongër? Po, është, jo, këtu është edhe ai gabimi që njerëz menojnë që trajneri duhet me ditë me të kalzu që ka me hongër, nuk është aja, versus veç nëse, po, nëse ka për edhe për nutricionist, do me thonë është se është qaj trajner edhe nutricionist në rasin të materek, mund është mi bo pytje dhe ka shumë letë, për ndryshe jo, nuk mundet me tregu, i den ato dhe basic, disa sene bazike, po, gjithë se cili për shemëll para ushtrime, mas ushtrime të tregën, sa du të me hangër qyshtek, mirë po jo edhe me di diçka ma thell, e këtu njerës të shumë ketë se e pysin trajnerin edhe i besojnë me një farë forme shumë, nëse a i thëtë, pi këto, bëne këto, bëne këto, është krejt për tëmë pi përvojës tinaj, nëse a i nuk është nutricionist, është përvoja e tinaj, veç a i që ka bo, po ku për dëndë, qëfar metabolizmi ka mone, ose a jam intolerant, ndaj një prej ushqimet që ti e tu tregu që unë do na mi konsumu, a kam probleme, loj probleme, ka dikë është probleme, për shemëll që një rast shumë në ashta i thjesht me përmen, po whey protein, pepe, ka disave që kam probleme në ashta me tretje, ka disa që kam probleme me akne dhe ka ndodhë për shemëll që proteinat në ashta veç ja kanë rritë. Ja kanë aktivizu. To, ja kanë aktivizu edhe dohet me gjithë se në ashta i është intolerant në gluten, nëse ku e di dikon do është mja propozu një suplement që është, do me thonë, pa gluten. I përshtatëshëm për të, me bim, jo me, dhe me thonë, prej qumshtit, produktet qumshtit, që ka lloj raste që mendoj që nuk i nevojitën edhe mi ditë trajnerit, sepse nuk është... Nuk është thjesht puna e ti. Nuk është puna e ti, nuk është nutricionist, që nuk dohet. Mirë po, aj, puna e ti është me bo për gjithë njoni një program përshtatëshëm, me po fizionomin, me po, dhe me thonë, tipin e kockav, ta ti personi, qëfar tipi është, me po, dhe me thonë, gjithashtu muskuj, qëfar muskulature ka, nivelin e fitnessit ku qëndran, mu bo para parakisht dhe teste, me po, a është i stërvitën, a ka stërvit najherë, a ka bo naj sport najherë, se dalon edhe nëse s'ke stërvit fitness, po, ke qenë, ke stërvit futbol, ose basketbol, ose diçka tjetër, e ke bo një sport të shumë ma lecën, edhe shumë ma mirë se muskujt e ti veç kanë qenë të aktivizum. Aktiv, po. Unë e kom po, kur kom ushtru një kohë, kemi ushtru së bashku, me një person tjetër, ajo vajza ka pas ushtri me kritira për dalin prej meje që kom qenë nështë ama fillestare. So, është rëndësishme që jo se cili person mi bo ushtrimet e njëta. Po, është shumë më rëndësishme. Atë më shku gradualisht? Gradualisht do të më shku edhe që ata ta është shumë më rëndësi faza e fitnessit. Unë nuk jam pro mi ushtru në grop që shu ushtrojnë njerëz, ose të pak të nëse ushtrojnë në grupë do të mu bo disa klasifikime, unë e shë që kjo edhe njerës të ankohën kur vinë të onë, ka ushtru nuk përdu me përmen me dikën tjetër, ose edhe sporte tjera, jo fitness, crossfit ose diçka tjetër, unë ka shti një grupë me dikën që është që 6 muaj, një vjetë, po ti nuk ka mundësi me bo ushtrime, me ba njëjt me dikën që është që një vjetë aktiv fitness, është e pa mundur, besëm. Kur je fillestare, shtu që pse klasifikam, pse është e në atë grupë, ndodhë dhe unë e ushtroj 2-3 veta, nështë ta mirë po i klasifikaj, ishti që i kanë njëtin program, njëtin prafërsisht, njëtin forë që ndryshmëri, njëtin kodë stërvitjes, pezo maj, njëni është që 2 muj, kjo është që 3 muj, një muj dalem, jo 2 muj me 2 vjetë, ishti në bashkë edhe hajde jo, do shmu shty, jo ti do shme mri këta, jo nuk do të me mri jaj, për një muj, dy muj me mri ato që është ushtë stërvit që 2 vjetë, se shkollë, se nuk ka mundësi i pej klasës parë në tetën, me kalu, nuk ka mundësi, dikush, okej, në regullë për paranë ma shpejt, dikush ma nga dalë, mirë po prapë nuk bënë me bo që si dalime që është njerës me ndojnë, shë që ajo është, po, disa i bojnë ato gjana, unë për veti s'kam qef, kam qef mi klasifiku edhe i thëmë edhe tjerve që më tregojnë që e kam bo një sport saktu, mi thëmë pas ki gabu, së dosh mi thëmë tregama një orar që janë edhe këta fillestarës jone, nuk përdu me hionë me një orar crossfit që janë që një vjetë aktiv këta, tregama një orar që janë që një mujë, dë, a ka tjerë. Mujë me bo shtrimet të janë këta. Se nuk mujë, se i kam bo disa herë, ose janë lëndu, janë arë me lëndimet të one, ose janë arë që, dhe me thonë, janë
raskapit me një farë njëre prej ndezjeve të muskujve dhe i ndëshpru, kështu që i këmë thonë në doshti me kërku ato, nëse ai nuk e bën vetë, është doshti me kërku, me thonë falë, me qëta që po më shtenë në grup, a bën me ditë që sa ushtrojnë këta, a janë edhe këta fillestarë. Pra është, jo me këqyrë, e mirë për cilë. E mirë a ki kësaj punë është që para se me marë një trajner, me ditë shumë mirë se që ka i të bo. Pa tjetër, me ditë me kënë, kënë pjallën shëndetin në dorë, kujtë pjallën, se është gjaja me vlefshme që egzistën, me ndoj për njerien, shëndeti është kryesorja, krej tjera të banë, mirë për shëndeti nuk thejet edhe nuk më ndoj që është një gjë që mund të luhët me të, kështë që është mirë para prakisht mu informu për qatë person kush është ai edhe jo veç me shku, po më vyni trener, hajde, te pas ke trupin e zhvillum, okej, hajde, ose kom dëgju për ty, ose thjesht mu konsultu një para prakisht me të, me po, a ka një huri për probleme tua, për thonë probleme se gjithë kush i ka ato mangësit, ose përparësit që thët kam stërvit, ose s'kam stërvit, ose kam këto pjesë, kam probleme me diska, kam probleme me qaf, kam probleme me skolioz, kam probleme, loj-loj probleme me tension, me diabet, dhe me thonë gjatë kohës, kur ti bisedon e shesa ka i një uri, edhe thjesht vendos. A mja besu punën a jo? Besi, falim diri shumë për gjitha këto info që na i sile sot më gjithë. Falim diri të gëndje. Kalom gjani pjesën tjetër.